Ti ike nga shtëpia për një jetë më të mirë, arrite në Zvicër me ëndrra shumë të mëdha dhe me barrën e rëndë të fillimit nga zero. Punove fort, çdo gjë e bane vetë, çdo sfidë e përballove vetë. Por, a duhet jetë kështu gjithë jeta? Ne jena me mijëra shqiptarë në Zvicër, të tanë me të njëjtën histori dhe me të njëjtin qëllim. Po pse duhet jena secili vetë? Pse të mos bashkojmë forcat, të rritena, të punojmë dhe të investojmë së bashku, të fitojmë së bashku? Nuk është vetëm për ty, është për gjithë ne, për ata që erdhën para nesh dhe për ata që do vinë mbas nesh. Ne po krijojmë një komunitet ku shqiptarët e Zvicrës ndihmojnë, bashkëpunojnë dhe investojnë së bashku. Dhe më rëndësishmja, fitojnë së bashku. Një rrjet njerëzish me të njëjtin vizion, një forcë elitare që rritet çdo ditë. Bashkohu me ne, bashkohu me Elite for Invest. Bashkë jemi më të fortë.